Ushtrimi 17. Gjej limitet. Limiti i parë është limiti kur x i shkon në plus infinit i funksionit 3x në fuqit e 7 plus 5x në fuqit e 6 minus 4x në katror përmbi 2x në fuqit e 7 minus 4x. Shohim që funksionin në limit është një raport 2 polinomesh, pra është një funksion racional thyesor. Megjithëse x-i rritet pambarimisht pra shkon në plus infinit, limiti i këtij funksioni është sa limiti i monomeve me fuqi më të lartë. Pra ne do shkruani limiti kur x-i shkon në plus infinit, monomi me fuqi më të lartë në numërues është 3x-i në fuqit e 7. Në emërues, monomi me fuqi më të lartë është 2x-i në fuqit e 7. Shohim që x-i në fuqit e 7 thjeshtohet me x-i në fuqit e 7 dhe mbetet limiti kur x-i shkon në plus infinit i 3 të dytave. Mirë po limiti i konstantës është vetë konstantja, kështu që ky limit pra është i barabartë me 3 të dytat. Shohim limitin tjetër. Të gjejmë limitin kur x-i shkon në 3 të funksionit x në katror minus 9 përmbi 2x minus 6. Në qoftë të se, do zëvëndësonim x-in barës me 3 tek funksionin në limit, do kishim 3 në katror që bëj 9, pra 9 minus 9 do kishim 0, edhe poshtë do kishim 2 r 3 që bëj 6 dhe 6 minus 6 bëj 0. Pra do kishim një formë të pacaktuar 0 mbi 0. Në këtë rast, për të njësuar limitin, ne fillimisht duhet të bëjmë thjeshtime të funksionit. Megjithëse funksioni jepet raport 2 polinomesh, ne duhet të bëjmë thjeshtimin e këtyre 2 polinomeve. Numëruesi është një ndryshesë katrorësh. Kështu që ajo mund të faktorizohet si x minus 3 që shumëzon x plus 3. Ndërsa emëruesi është 2x minus 6, pra dhe këtu mund të bëjmë një faktorizim. Mund të faktorizojmë një dysh dhe në klapë do na betet x minus 3. Dhe tani bëjmë thjeshtimet. Thjeshtojmë x minus 3 me x minus 3 dhe na betet limiti kur x i shkon në 3 x plus 3 për mi dyshit. Tani po mund të zëvëndësojmë x i bares me 3 tek funksioni dhe gjejmë limitin. Atër limiti do të ishte 3 plus 3 të dytat që bëjmë 6 të dytat e barabart me 3.